Pas fshatit që granë dhe forin, me akte përgjithshëm urbanistik, janë bërë sot edhe tre fshandar tjera të Gostivarit, banjice e posht, me e dhe fshati qajlë. Me këtë vendim i sjedhur edhe nga Ministerë e Transportit dhe Lidjeve, që dhe njëtjën e milatonë dhe këshiltar të komunës së Gostivarit, banorët të këtyre lokaliteteve nuk du të kenë më probleme gjendërtimit, pas i shdo objekt që ndërtojt me njëherë logaritet legal. Akte të përgjithshëm urbanistike nga komuna parelemruan në të do të ketë për të gjitha fshatrat e gostivarit. Gjatë seancës së sotme, e 31. e njëta me radhë, këshilltarët kanë vendosur edhe për ndarjen e mjeteve financiare, shkollës fillore për parimin në Çegran dhe për ndarjen e mjeteve financiare ndërmarrjes publike për ekonomizim me sallën sportive Rinia në Gostivar. Në seancën e sotme u miratua dhe propozim akt vendimi për shkarkim dhe emrim të antarit të këshilë drejtues të shkollës filore Gocet Delqev Gostivar dhe propozim akt vendim për shkarkim dhe emrim të antarve të këshilë drejtues të shkollës filore për paribi që Edhe propozim konkluzioni për dhe një pëlqim vendimi të këshilë drejtues të ndërmaljes publike komunalit zgostivar për miratimin e raporti financiar Gostivar me gjengje në 31 mars 2016 ishte para këshiltarve komunal. Këshilltarët kam votuar prove dhe për 15 propozim vendime për inkorporimin objekteve të ndërtuara a paleje në dokumentacionin e planit urbanistik dhe për 4 propozim vendime për sjerën e dokumentacionit planor urbanistik.